Demek ki münasebe çıkardı. Şimdi de lan. Dur. Mua nuk më ka mbushur buri 6 muaj akoma. Në 17 shtator mbush 6 muaj buri që ka vdeku. Edhe mu varë këtu. Unë nga Afrika që buri u varë, vajta të djali. Është i madhi kjo. Ndë një a 2 muaj, po kjo pinte dhe unë nuk mu të duroj ato të ma. Ke pasur konflikt me djalin? Jo, i ka, i thash do iki. Do iki, piu e më tha bëti që këti. I këtë dhe të në shpitë tënde. Edhe erdha në shpitime. Ora robat e trupit, edhe në shpi. A i para ca ditës edhe më vrau. Kishja djali në vlajt këtu. 18 vjeç. Tha, po ti pse e mban këtë këtu, tha. E mba i, tha shumë. Djali është i alkoholizuar? Djali pi. Është alkoholizuar. Dhe sot çfarë ka ndodhur keni? A do ti nuk ishte pirë ai që më rau mua. Nuk ishte pirë. Sot çfarë ka ndodhur? Sot më thon, mua mori çupa telefon, e kishpan mbesa, sa ikën në fshat, vinë roba qepsi. Që Ina pas Klodit të pi, po ikën lart. Më merr mua kjo këtu te një besa e burit. Më thot, ma ik nga shtëpia, thot se po vin Klodi i pir, thot. U fut djali brenda, se erdhi mota ti më binte mua fasule. Brenda. Brenda u kisha 3 divane 250 vjeç. Tavorin xhami 200 mijë. Si tha, çfarë ka pas shtëpia? Po, figori feri. Dritarja 285 mijë lekë me topi xhamia siç është kjo. Dera, tylura, çafe, batanie të olla, çfarë kishte në divanet e hequra ndjekur të gjitha. Po. Korridori prap është djegur. Është bar. Tani mua duhet me çfarë do më mbrojnë? Më do vi gjithçiu brenda. Un jam një grua pa burr vetëm. Djem të janë në për shtëpitë tyre ja ky që bëri proskën është mënjan. Ai tjetri është mënjan. Çu pas e martuar te burri vetëm. Pa dita kam ndonjë vata i pagova, i bëra. Probleme ekonomike. Me sakrificë. 69.000 lek pension ma, gjysë e pensionit të burit. Unë nuk ka do të kafshitën e bukës, edhe jo më fetën e bukës. Po i sa jo ma se në smu të rria pa dritë në shpi, edhe vajta i pagova dritat. Kisha masi dhe pridi, edhe i preva dritat, edhe 3.400 që pagoja. Jam dhe me ilaqe, jam me tension.